Juristi Kreshnik Spahiu paralajmëron se pas zgjedhjeve lokale do të ketë dy arrestime të bujshme nga SPAK. Ai thekson se njëri prej të arrestuarve do të jetë krau i djathtë Edi Ramos, ndërsa tjetri do të jetë nga opozita. Spahiu shprehet i sigurt se ish-kryeministri Sali Berisha nuk do të arrestohet pasi ky i fundit ka marrë siguri nga Edi Rama. Pritet që SPAK të bëjë dy arrestime të bujshme, një socialist i nivelit shumë të lartë dhe një opozitar sërish i nivelit të lartë, paralajmëron Spahiu.